Ukrainy z różnych szkół profesjonalnie przyjaciele. Ci da też musi na szkole pracować na wyzwanie, bo tutaj po prostu nie wyzwanie. Ale jest to realitet na innej kampusie, tak samo profesjonalnie w Rzeszynie. Widzi szkoła, to jest wolne mieć się nie wiem do nas. Nga widzi, że wolne mi pasu, nie poczynie, nawet nie zet poczynie, to będzie na rejestrze, nie wiem, jasne. Musi być zbierane w Polsce, żeby Zdjęcia się dzieje na dyscyplinie, po prostu godzina rekonstruktora, bo mnie nie zadaje niszy. Na to zadaje ciebie niszy parę. Sieni. Zdjęcia to szkoły. Jak to widać szkoły, słyszę, jak nie było z nimi systemy dwajne, systemy dwiszt. Oś to klasa jest parę, czy oś to hapur, na to dzień zdjęcia. Është në drejtimin e Litroam, ka 6 biznesa ka kërëre, pra nëzënë se do bëjë 2 ditë formimin teorik në shkollë dhe 3 ditë praktikën pra 6 biznesëve. Ndërko që këtë ditë për herë parë ka hyrë edhe një program në rrit në drejtimin e energjeve në bushme, që është program pas në mesa, pra në dhe një fest të përnizë të qytarë këtë ditë në rrit. Që do të thonë pas 4 ditë është shkollim, bëjë edhe një ditë tjetër në arsim profesional. Gdzie tu na skazy gorsko? Ja, tam te. Zmieniamy. IT. IT, prawa IT, sobie wiedzą, że punkt u nas, że punkt gorsko, przez pisać, ja tu mękać skaz. Mękać, że skaz i kier. To jest klasa informatyki. Gjithë se kati i tretë tush të orientuar për teknologjinë e informacionit. Në shkollë janë 6 laboratorë që mbulojnë gjithë nevoja që ka shkolla për zhvillimin e teknologjisë informacionit. Jure, nga cilat shkolla këne ardhë këtu? Apetiti. Nga shkolla e dushtë? Në plashtë. Si vjetë janë registruar për e të parë 100 zëmës nga rrethet e ndryshme. E bërë shumë mirë që këne ardhë këtu. Edhe mësoni, sa më mirë se do shifni që sa të dilni do gjeni punë dhe do gjeni punë të paguar mirë. Sa të dilni. Gjitha drejtimet e shkollës janë akredituara. Ministria ka të vite që ka fitu procesin e akreditimit dhe kjo është një ndër shkollat e fakta që ka marrë akreditimin për gjithë drejtimet e simore. Që është edhe një më mirë organizimit. Sa është të parin në gjithë? 1.110. Shëmitur? Nga vitin e mori më shumë, por dhe vitin parë. Kesët të shumë shumë që ka të shumë që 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 janë mësus të brëndshëm? Mësus të brëndshëm. Êshtë mësim dhe vitër i të shkollës dhe biznesit, pa ka bëjmë dhe mësimi. Që ose më zëmë si duan bëjmë praktikën profesionale, etjere, etjere, si të mos tani me sistemin e dyfisht, rëndësia e njësi zhvillimore është shumë rëndësishme, sepse ata janë pika e kontaktit me disë zëmësit dhe biznesit, për gjetur vëndit të dokurim praktikën, apo një punët ardhme. Ne jo vetëm, shkolla ka 61 vite jetë, për këto 7-8 vite, ne kemi evoluar dhe kemi ardhur në këtë fazë që sot jemi të akredituar me gjitha kualifikimet që shkolla shtata. Shiko, këtu nuk është, këtu nuk është çështje vizionare për universitetin, këtu është çështje një domosdoshmërie të jashtëzakonshme që ne kemi kuptuar jo se jemi vizionarë, po se kemi parë se si ecim tjerët, kemi parë dhe se si zgjerimi hapas hapi i ekonomisë edhe rritja ekonomike dhe rritja investimeve private do të qonin hapas hapi në situatën kur do të kërkoj cilësi, jo sasi, për shumë vënde pune. Dhe sot, shëmbulli më dramatik është turizmi, po kudo mund të thuhet dhe një da gjë, ne kemi një kërkes që është
eksponencialisht më lartë dhe kemi një sipërmarrje turizëm që duhet me patjetër jo vetëm të ketë punonjës, por të ketë kualifikuar, se nuk ecet më dot, edhe po të duan të vazhdojnë të ecin ashtu si mbyllur, që kur ja u thoshim përpara 10 vjetësh, përpara 7 vjetësh, edhe përpara 5 vjetësh, ju duket sikur ju flisim në një gjuhë që nuk e kuptoni, po tani duhet që o kamarieri të di sillet dhe të mos qeshi, o recepcionisti të di bëj punën shpejt, o tjetëri e tjetëri e tjetëri të din t'i trajtojnë klientët si arsyen kryesore pse janë aty, ose pastaj do ata turistë që vinë nga kjo tërheqja e fortë dhe hynë ke dera një sipërmarrje të tillë që nuk i ka këto kushte të trajtimit të personave, nuk kthehen më aty, nuk diskutohet. Dhe kjo është kudo. Kështu që në këtë aspekt, tani, po na ndihmon si thush edhe presioni i tregut, edhe presioni i rritjes ekonomike që ta kemi më të lehtë me sipërmarrjet. Besoj edhe ju e keni vënë re që sipërmarrjet tani janë më të interesuar që të komunikojnë me ju e të thonë më duhet shu e më duhet ashtu si t'ja bëj, se sa para 5 vjetës. Shkolla dhe që qëllë është në shkollat më të rëndësishme përse përket në samë zvej që nëzirë të punësuar dhe të që mbulon tregun e punës dhe kjo ka që ndër vite. Tashmë ne ndjen presionin, si që ju e thoni, të bizneseve, sepse vinë dhe me ngullë kërpojnë në zonës edhe praktikantëve të punësuar mas i mbarojnë studimet. Dhe aktualisht ne kemi një përqind e shumë të lartë të punësuarve, rreth 85% që dalin nga banat e shkollës janë punësuar. Ndërkohë që janë të punësuar dhe gjatë viteve të shkollës, se punojnë në pas viteve. Dhe shkolla, si thua, është si thua një burim i rëndësishëm i tregut të punës aktualisht. Është patjetër, po ndërkohë tash sfida tjetër që kemi ne është sistemi dual që duhet ngritur edhe një shkallë tjetër kjo marrëdhënie me sipërmarrësit, se duhet filluar të orientohen në kuptimin thelbësor që ka sistemi dual, që nuk është që ti e merr një nga shkolla profesionale në punë edhe e trajton si ai edhe në punë duhet të jetë nxënës. Pra duhet të krijohen gjitha kushtet si nxënës. Jo, o qëni hajde se shko kave më shuin, nërko që e ke marrë prej ti, për shumë. Ne kemi filluar të pjesë për sertifikat dualit, kemi bërë kontaktin dhe parë, kemi lidhë marveshët e parë. Po ka interes? Po ka interes, sepse në 18 zonës që ne kemi nëzirë si vidi parë pilotimi që është bërë, janë në 7 biznesë aktualisht që ne kemi lidhë marveshët para prake dhe që do akomodohen në zonësit aty, për 20 javë mësimorë. Prioritetet që le profili po, si jetë? Shërbime elektronike do tjetë profili cilin e kemi pilotuar si jetë, dhe pasaj në vitin vazhdim besoj që do zgjerojmë gamën e drejtime dhe profileve që do jenë të akomoduar në sistemi dual, po themi për bizneset. Dursisht trejkë shumë matë. Nëse, 18 veda është thjesht për të bërë një eksperiment, një pilot vogël, po ideja është që duhet nga viti ashëm gjeja të bëhet të masivizohet. Po këtë vit, sa keni refuzuar ju? Ne nga regjistrimet janë 32 për klasat e 10-a që nuk janë pjesë të shkollës në regjistrimet të tarë, sepse kemi 377 në 3 skorë shkollisht. Do më 32 i refuzuar. Gje që para 4-5 vite dhe asë të mund imaginohet. Ishte vjetë dhe par vjetë së më vjetë pasur më pak në numrat. Në zinë numrat. Kemi në total t'i kute 400 veda përgjizuar, që është 10% e nukë total përgjistruar. Kjo ka arës si pasore dhe kvotave që kemi pasur dhe kemi zhjerë zënësit më të njërë. Nësa shkolla kemi vendosur në statarë. Po pra, sepse kjo është qytytja që ne duhet hapim më shumë vënde, duhet zhjerojt më shumë nume e shkollave, duhet shofim edhe shkollat të cilat funksionojnë sot në gjithë sistemin e arsimit të përgjithshëm si arsimin përgjithshëm që të dualizohen brënda për brënda, për një pjesë e shkollës mund tjeti përgjithshëm, një pjesë e shkollës mund tjeti profesional.
ose komplet profesional, duhet të arrisim. Por kjo është po ashtu edhe mundësia tani se është shumë konkret, se s'është me lafe si që thoshim përpara dhe s'beson dhe njëri, që të përsëritet tek prindrit, përsëritet tek nxënësit, përsëritet tek gjithë, që të shkosh në arsim profesional nuk është shkosh në kategorinë e dytë. Sepse e para edhe në arsim profesional po të duash ti mund të shkosh në universitet, për çdo degë që ti do. E dyta, ndryshe nga ai që bën arsim përgjithshëm dhe shkon në universitet dhe pastaj në fund fare pretendon një gjë të madhe, po i ngelet diploma në dorë, ti që ke bërë arsim profesional në të gjitha rastet ke zanat. Dhe me atë zanat ti jo vetëm që punon, edhe gjatë kohës që bën studimet, por ti fiton të gjitha ato shqisat e nevojshme për të bërë dhe supermarin tënde. Jo të tjesh përshku për mund këtë tjerë, për të bërë supermarin tënde të vëllë të shërbimit, elektroauto, hidraulik, elektricist, IT, etjere, etjere. Dhe pa diskutim që ky është arsimi i nesërmes për shumicën. Për shumicën. Për atë pjesë pastaj që synon botën akademike e tjere tjere, normal që është universitetit, po për shumicën ky është arsimi i nesërmes dhe arsimi që t'jep punë më shpejt dhe t'jep punë të mirë paguar sot. Se sot të gjithë ata që kanë zanate shkojnë të sipërmarrja edhe vendosin palën pa diskutim më lartë se sa që thotë ai do ta japë dhe ja japin. Tani sot i dëgjon bizneset që thonë nuk e kemi më tani problemin a t'i japim lekët, problemin e kemi, a i kemi këta që ne duhet paguim mjaftushëm të kualifikuar. Kemi dhe i për skema e pensionet, pra që ne të bëjmë kontribus, në bëjmë një tre këpune i shërruve, në bëjmë punojnë që kanë paga cilësore që paguajnë kontributet që nësishme. Sepse pak të tre këpune, dhe kemi dushtë të bëjmë sfidat e tjera, që janë një për tyre janë pensionet, edhe tjera të ardhur, tjera. Dhe kemi një mast madhe të rinjsh të cilët janë në përqindjet e vetë mësuarve, se dhe ne duhet të nëzirin, të jafësojnë dhe të bëjmë gratë për të tretë, që është shumë më cilësorë, më i mirë paguar, shumë veta nuk e dinë, si janë kushenë për të gjithë, dhe rinjë në punë të keqë paguara, duke të gjithë një lojë rehatia dhe komoditetin në to, dhe që ne duhet të nëzirin. Kjo që ndodhë tani me arsim profesional, kjo ndryshim që ka filluar, është baza që në 5 vite skema të filloj të marrë frym, edhe sepse të fillojmë dhe një operacion si ai energjisë që bëmë atëherë, do të fillojmë dhe me kontributën shoqërore shëndetësore, se është e papranueshme që të bëjnë evazion me këto dy pika më bazike që i kemi më të ultat në rajon. Sigurimi shëndetësor, sigurimi shoqëror në pagën e punonjësve tanë janë më të ultat në rajon. Tani, taksë, fitimi për biznesin e vogël s'ka, si askush në rajon. TVSH, deri në 100.000 euro xhiro në vit, s'ka. Sigurime shoqërore më të ultat, sigurime shëndetësore më të ultat, po nga del, nga do dalin të gjitha do të ardhura për t'i bërë të gjitha, dhe plus për të mbështetur rritin e pensionit, që gjithsesi do duhet ta mbështesim në këtë fazë pjesërisht nga buxheti i shtetit. Nuk mund ta lëm në këtë fazë rritjen ekonomike që të mos përfshijë pensionistët, se po i përfshijnë të gjithë faktikisht. Mësuesit janë shkuar me 950 euro mesatare në pagës, punonjësit në sektorin publik në total janë 900 euro mesatare e pagës, që janë shumë në raport me qishin, po që nuk janë shumë në raport me që duhet jenë, për duhet rritur dhe ato. Në sektorin privat, pagat reale janë shumë më të larta se ato që deklarohen, që është problem që vazhdojnë të egzistojnë me gjithë se është përmirësuar shumë deklarimin, dhe pensionistët janë vetëmit që nuk kanë prekur një gjë direkte nga kjo rritje ekonomike, pra është një rritje ekonomike
që nuk është atë, nuk mund të quhet inkluzive komplet, nëse nuk përfshijnë këta. Dhe ne nuk mund ta lëmë këtë kategori jashtë, por që këtu ka një sër gjëra që duhen atakuar edhe duhen goditur edhe duhen ajustuar edhe korrigjuar. Që nuk diskutohet dhe të gjithë duhet të vendosim për këtë, se nuk mund të jetë kështu. Shkojmë në punë, marrim rrogën, nuk paguajmë zyrën shoqërore dhe pastaj ankohemi pse të moshuarit në shtëpi nuk kanë pension të lartë. Si do bëj? Shumë faleminderit për çështjen. Kemi një gabator që zhvillojmë praktikë në topikën e zhvillimit të sajit. Muslim Mbar. Dhe ndërkohë zhvillojmë edhe projekte të ndryshme përsa i përket rrisive që janë inovacion. Ja. Tu kemi dhe gocë. Më në fund një gocë ku. Qale për atë ollë shqim? Po të pysë ty. Kështë laboratori praktikës për informatikë. Ne jemi gjithë të tretë, edhe është ndarë klasa jonë në dy grupe, ne jemi grupi i parë. Dhe këtu bëjmë praktikën, bëjmë kodime, mësojmë më shumë që farë marrëmë teori gjatë javës. Po ju e ndërkohë puloni gjatë javës diku? Po, disa mëzënë nësën edhe me kurse, disa mësojnë edhe vetë online nga shtëpia. Unë personalisht nuk jam... Jo, nërkoj e angazhume në i punë... Punë një shkollore? Një shkollore, punë që ju si edhe përfitim. Po. Përfitim financiar? Po, normal. Të e ndërë. Ja, një pjesë mëzënësve janë të punësuar në disa kompani që kanë zhvilluar praktikat profesionale vitin e kaluar dhe grupi këtyre konkretisht, dhe tashmë janë edhe të punësuar part-time atë. Në kompani që ne kemi bashkëpunim, kompani italo-shqiptare dhe shqiptare. Shumë mirë. Flokët që jo kam shumë zilit gjithë. I keni sa doni, i bëni si doni. Shqyët, provojni në sa më shumë mënyra dhe i sa t'i keni. Në kundit ka të 4.000 busta, edhe për kriterë ekonomikë, edhe për kriterë gjinorë për shumë vajzat, dhe disa kategori që lidhen me rezultatet, me nota, dhe kjo ka ndimua, pra ka duhet gjusë ma e kostos të busta. Pikon pik do të akomodoj rrët 150 nxënës, ka rrët 64 doma të ndara në si pas gjinit dhe të themi, por edhe me numrin e personave që do qëndrojnë atit, dhe kemi dhe dhoma për personave në aksin zrushe, pasi është shërpim që i kemi si dhe përmë gjithë. Mande, kemi për shkohat personale, rëndur në kushte optimale. Kemi 6, të shumë nësishtë. Dhe përpunojme projektet njërë, me fëshëshën, dhe janë në fazë shumë të njërë dhe në procedurë. Dhe ideja e grumbullimit tyre në këto kampuse, duhem bërë, duhem bërë me cilësi që të ndjehen më të përgdhelurit e shtetit. Projektet janë shumë të mira, i kemi bërë bashkëpunim me AKPK dhe pastaj fshizhoja do bëj zbatimin në TV. Aktualisht konflikti ku pritet përfundojnë janar, ku një kësta testis, dhe edhe 200 zënë nësë do akomodohet. Kemi dhe një konflikt tjetër për njësër, është pikërshë në ashtu së shtatut, kështë të janë... Po, janë projektuar shumë mira dhe vjen parë dhe gjatë fazave të ndryshme të zbatimit. Si shqyrë që është zhurë në pune, më qëta në loni. Palë është kur është zhurë në zhurëme. Si jeni quna? Ta në klasa 10 gjithë. Klasa 10. Nështë e klasë 10 që janë njësëtuar për e parë në shkollën profesionale për Qirqela. Nga jeni ju? Nga sukë. Por kush vjeni nga jashtë qartë të dursit? Nga rrethet ndryshme. Nga nga librashti, nga kadave, nga i të gjithë. Do t'ju bëjmë një konvikt që nuk do keni më qef me maru shkollën. Aqë të mirë dhe t'ja bëjmë konvikti. Kështu që në fillim të vitit tjetër do vi unë të tashovë bashkë me ju, edhe qofë se nuk do t'jetë si po them unë, do t'a bëjmë prapë nga para
po do bëhet kështu si po them. Që t'jeni, edhe këtu do t'i do bëjmë fushat e sportit, se ju duhet edhe pak sport. Edhe rruga do rregullohet sa të mbarojnë këto punët me kamionat më dhej, edhe do jeni siç nuk keni qenë ai. Pastaj me këtë zanat do merrni, do jeni siç keni dëshirë të jeni. Kështu që bëja një zmetje. Se me këto punë të dorës do jeni si lojtarët e kombëtarës që i kërkojnë nga skuadrat e tjera në këtë vend dhe në këtë ekonomi. Se do ke gjithmonë më shumë nevojë për ju, e gjithmonë më pak nevojë për njerëz që kanë diplomë, po s'din bëjnë asgjë. Punë mbar. Një gocë ta kishit për me prish syrin e keq, do ishte keq, po. Po. Me që se keni për që ndroni ke Lima, nuk keni që bërë. Për shnetje. Unë në mbarë. Unë në shkotë. Të cili shërbim për shërbim elektroautot dhe është për pjesën e diagnostikimit. Profili shërbim elektroautot dhe procedurat në diagnostikimit. Question.